Diplomatët perëndimor deklaruan sot në Tiranë se zgjedhjet vendore mund të mbahen në Shqipëri në kushte teknike shumë më të mira tani që përfundoi procesi I kompjuterizimit të gjendjes civile atje. Përfaqësues të BE-s dhe OSBE-s pohuan se identifikimi I votuesve tani mund të bëhet më mirë me kartat elektronike dhe partitë duhet të angazhohen plotësisht në organizimin sa më të mirë të zgjedhjeve. Korrespondenti Liriana Golli njofton nga Tirana. Përfaqësues të Bashkimit Europian dhe të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë deklaruan sot se zgjedhjet e pushtetit vendor në 8 maj do të mbahen në kushte shumë më të mira se ato të kaluara. Drejtuesi I zyrës së Bashkimit Europian në Shqipëri, ambasadori Etore Seki, thotë se Tirana ka tani një problem më pak në proceset zgjedhore dhe ky është identifikimi I votuesve. Kërkesa kryesore për zgjedhjet e lira është tani e plotësuar, tha ai, gjë që nuk do të ishte e mundur pa regjistrimin kombëtar civil. Pajisja qytetarëve me karta identiteti, thot ambasadori Seki, u pasua edhe me pajisjen e tyre në mas me pasaporta biometrike. Biometric passports were crucial to visa liberalization. This project has been a great contributor to the freedom of movement that Albanians enjoy now with visa liberalization. Pasaportat biometrike ishin kërkesa kryesore për liberalizimin e vizave në zonën Schengen, thot ambasadori Seki. Ky projekt ndihmoi mjaft në lirinë e lëvizjes që njerëzit po gëzojnë sot me liberalizimin e vizave. Drejtuesi I zyrës së Bashkimit Evropian në Shqipëri bëri këto komente në një konferencë për sistemin e adresave dhe regjistrin kombëtar të gjendjes civile, një projekt ky që I kushtoi 2.5 milion euro OSBE-s dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës. Ndërsa drejtuesi I zyrës së OSBE-s në Tiranë, ambasadori Eugen Wolfart, tha se në 8 maj do të zhvillohen zgjedhjet e reja vendore në Shqipëri dhe ato do të kenë një regjistër kombëtar shumë më modern të gjendjes civile. Just like administration at all levels, all political parties now need to take part in assuming their duties in preparations leading up to election day. The citizens of this country deserve absolutely nothing less. Ashtu si çdo niveli administratës, thot ambasadori Wolfart, dhe të gjitha partitë politike duhet marrin përsipër përgjegjësitë e tyre në përgatitjet e ditës së zgjedhjeve. Qytetarët e këtij vendi meritojnë absolutisht asgjë më pak se kaq, theksoi ai. Modernizimi I regjistrit gjendjes civile, thot ambasadori Wolfart, dhe sistemi I ri I adresave siguruan bazën për të pasur lista më të sakta votuesish. Ai theksoi se regjistri I gjendjes civile u përdor edhe për listat e votuesve në zgjedhjet e kaluara parlamentare, të cilat sipas raportit përfundim të OSBE Odirit për vëzhgimin e zgjedhjeve kishin përmirësim të dukshëm në krahasim me zgjedhjet e mëparshme. Qeveria dhe opozita vazhdojnë të shkëmbejnë kritika për procedurat e zgjedhjeve të kaluara, ndërsa diplomatat perëndimor po u kërkojnë atyre dialog dhe mirëkuptim dhe po bëjnë thirrje që të shfrytëzojnë zgjedhjet vendore të 8 maj si një rast për të dëgjuar zgjedhësit e tyre. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.